Nëse zoja dhe zotrin ka arë në momenti të kemi dy të ftuar në puntatën e sotme. Janë një grup muzikor që vin nga Kosova, janë grup hip-hopi dhe R&B-e, kanë bërë këngë të paparat, gjithë publiku jam i bindur që u a di këngët, nuk po e zgjas shumë, thras grupin Chaos! Vjen Lumi dhe Vigani! Mirë mbrëma Lumi, mirë mbrëma Vigani, si jeni? Dy repista, se kur pin, deri sa zdin se në më. Tani, Chaos-a kanë zhjel një këngë që titullohet Lule Lule. Atere, më dëgjoni qura? Po, po. A, shuke, duke qënë se ju keni nxjerr Lule Lule dhe ne vendosëm që t'ju japim një super zanat, t'ju bëjmë Lule Shitës. Oh, Lule Shitës. Po, do shisni lule mes Tiranës, keni ardhur nga Prishtina dhe do shisni lule në Tiranë, keni hapur biznes, okay? Çfarë punë e mirë. A, ashtu de. Pozicionohuni, do vinë klientët një nga një. Dakord? Atere, bëjni pak reklam dyqani, tritini njerëzit që t'ju vinë. Hajde Lule. Hajde Lule, Lule bre. Hey. O Lule pse mangule, hajde. Lule. Hajde. Albano, kërkoj një lule që nuk të duhet për bukurinë, po për aromën e saj. Po ka punë, s'kena shita zho. S'kena shita zho, e. Po vjen një, po vjen një. Ha? E, jo, nigga, what's up? E, what's up? 1-0. 2-0. E, na e pi qik nga lullë, a, shpet. Qila lullë, be? A bërë të shenë, në zirë qik lullë, të shenë, më në bëhë fëndë ako. Cila lule, vla, cila lule. A diti cila lule, nga lulea që a shuim ne. Qo shkjo? Ajo lulea. Nga ajo lulea, pra? Aha, nga ajo lulea. A, nga ajo lulea. Cila lule. Kemi lule të bardhat, kuqe, lule djeli. Lule lope. Lule qeni. Keni lule lope? Kemi. Po lule gjirafe, keni? Lule lumi. Lule vigani. Po lule dele. Lule vigani, po lule gjugji, keni? Lule gjugji. A ma burmo në epi qika e lule ajo, ma men! Aja. A, du qaj mali t'ja, po? Jo, qaj mali, jo. Jo, lule ishë pjet. Lule ishë digjet edhe... Thithet. Në epi qik. Ky pëdën... Atë lullën pëdën... A, bari. Bari, e, ma men! Je, riba! E, këtë e riba aty, fap me lalë në cikë, se je nga këshu, uuuu, fap! Zë lullo. Se nga boksu farëna, ka ishim dhe aty, e kapëm nga i këshu, e, mëse më duhet pa tjetër, se jamë, kam dy së mundje të cilet ajo lullja mua më shëron. E, pëpëton? E, para kam glaukoma, e duhet të pi pa tjetër nga lullja, e, dyta, po s'piva gjdo një orë, më ndodh një fenomen shumë i rrezikshëm, s'ma ka shpjeguar asnjë doktor. Po ndonjë një orë papir, filloi bëj një videoklip të 98-s. Është kështu. 98-s? Po, si si është. Fjalët e tua, sytë tu të shkruar. Më morën zemrën, më kanë robëruar. Kjo është çudi, djalo ti më bërë. E vazhdo refreni pasaj. Gjallë ti më dhe ma gjithë. Dite natë me ndoj për ty. E, do me të skemi, ja? Po, do shkëtë nga zaratë të këndoj të këngën, mas e më respektojnë. Mirë papshim, ti e shumë kjutë. Ti ziu e shumë kjutë. Sa kejsh që nuk je afroamerikan. Shumë kejsh. Ciao. Papshim. Ciao. Bye bye. Sari gjithë. Hajde lule, hajde! Hajde lule, hajde! Qa ke këmëre? Qa është këmër, vla? Qa është këmër? Hajde, urma! Që shpikaloni, bë, vla? Mirë. Njëra? Mirë. Atër, mu një mem një mu me më dhonë një lule, me pi, me bo qaj, që me mësu, me folë, me dialekt si kosovarë. Si kush, si qa? Me pi një lule që me mësu me folë me dialekt si kosovarë. Apo e din? S'ma mërmejë që mund është me folë kosovarë. A një bre dosta, a një kam një monja. A dhuj Čekoslovaki. Čekoslovaki. Autotransformator. Autotransformator. Jo, autotransformator.
autotransformator. Fui, fui, e pasaportizum. E pasaportizum. E, bre, bre, asta, a, për më një me mdimu, bre, që shpilom këtë muhabet. Bini të ashtë, apo, ma e bini dorë, bre, e na dosë. Gjusht për të, mos met një pa dosë. Qa një bua, s'po di, s'po di. Ka një problem. Problem? Fekse i lushnjës. E ka fekse në lushnjës. S'mo në shmu bo Kosovartë. Qyshe? Po të dalot, po të dalot, e një problem. Qa të vajtje? Gjithë bejë në tyhe. Në të zgjidh lebrin e të shenë lebrin, qa të bejë? Hapi një derën, hej! Ben! I e dhe lepri, zra shjelë! Qoda, kërko lule për arsiu shqimore. Lutem, shpejt, më duhet lule me farë! Si? Lule me farë! Me farë, po gjitha lule t'i kena me farë. Ke gjitha lulet me farë, shiko, është lule me farë të ngrënçme për zoq. Për zoq? Për është, dëgjo, është për zoq shumë veçantë, është për zoq tune. Që të përmëna, për... Që? Dëgjo, vla, dëgjo. A i së mërë është me ushë që ka të zoq me farë, vla. Që t'ja? Hajë që të regojnë atje dhe revë, se s'mon është me farë, azo. Si t'ja bëjmë, keni nej zog ju? Kemi Shqiponia, Skiftera, në s'kena zog. Aja, pa s'më bëm pun, nuk më bëm pun, rafshda. Jun, ke probleme me një lule që ke blerë. Hajde lule. Hajde që edhe një, një. Oh. Aje! Hey! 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 Qyshje? Qyshje? Jam i përmetit! Po, po jam rritë në Gjilal, po i lindë përmet... Përmetar! Po! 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 I përmetit! Po! Po! Po? Po. Po, pra. Po. A, po, pra. A, po. A, po, a. Po, po. Po, po. Po, po. Po, për çka po? Po. A, po, po. Se berdom këtu. A, po. Po. A, qysh bre, pas keni hover tonë Kosovër, që i shdojsh të burë. Që, këtu bleva i këtë vazë, qa shkja, vazë. Vazë. He. Kua lullje këtu? Ska! O, s'kam birë akoma. Êshtë në dhejë, s'ka do? Êshtë në dhejë, por e kam blejë me e po lullën, bre! Lullën mre, s'kam si e shokë! Por rritët, rritët! Unë e kam blejë, mi u hapë, mi u shqitë, me dhe në verit, mi thonë në verit, kam lullje! Kua lullja, der, der lullë, po! Do të me prit, me ujë shakë, me ujë... I tash e du lullën! I tash e du lullën! I tash e du lullën! S'moj me ndimu me këtë problem. Po, kam edhe i problem tjetër. Lullja, ma njerë. Po. Qysh me s'ma njerë kjo? Êshtë artificiale kjo, pa? Po e ti, pra, po se s'ma njerë? Qysh me ma njerë, pa? Se është e plastikës. Po, pra, është tënda fil, karafil e plastikës, se s'ma njerë kjo? Se është artificiale, o burë. Po, pse pra, ma? Edhe këtë që ku e kje. Kam edhe i problem tjetër tash. Kam i celular. Ky ka i problem të bla. Qa problemi? Kur te ky, kur po i bi numrit që është këtu, s'po del. Ku po jam? S'po del. Po, Petra, ty, del ti dire, hallo. I bi këti, hiq. Shesha, ne e qesim lule. Po. Njerë si ti, po institucione, do shmë shku te mjeku. Te doktori! Te doktori! Arrë këllë të celular, doktori, ja!
Po, po, ta rregullon celularin. Shumë mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ë, sot mirë, ë. Ej, mos harroni. Lule ti kërkon për ti këtë veçantë. Urdhëroni. Haj, tu bil veç. Çfarë morë këta njerëz? Ti e... Ti kalo. Ti e... Ti kalove. A të putit. A të putit e për ti kalin. E dhe... E putit e ke... E, kene abdu të në? Po... Po të të shdiu këtu? Lule? Lule. Lule? Lule, lule. O, oh, të mirë. Edhe unë lule dua. Unë dhe qa lule, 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 lule për babin. Lule, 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 lule për babin. Lule. Ja, ja, ja. Ti do, duash lule, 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 lule për mamin. Jo, jo, unë dhe qa lule, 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 lule për babin. Lule, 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 lule për mamin. Lule, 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 lule për babin. Lule, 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 lule për mamin. Lule, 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 lule për babin. Lule, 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 lule për babin. Mamin. Natën vogë. Dukin e maginoj. Lule, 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 lule për babin. Kur do viti ma lule për babin? Për mamin. Për babin? Mamin! Gjullë dhe Albano, konkurenca për ju dëmëton. Atere, ju keni apur një dyqan, për konkurenca juaj është shumë e mërzitur dhe ka ardhur t'ju kërcënoj me jetë avdekje. Tu vi rengë! Qa për të... Po që dhe lullë? Qa për të tu? O ne kemi 20 vjetë që punim të maskare! O maskare! Qa e? O ma, të masin mort, jam unë e kapellos! Qa e ju? Qa për... Qa për... Qa keni zëmëndin e punës mo, keni një biznesi tu. Po kemi një biznesi tu mo. Po ke... Kemi një biznesi... Qa biznesi këtë? Qa biznesi... Nuk nga njifni u neve? Ju... Nuk nga njifni neve? Ju... Stop! Po... Ju... Nuk nga njifni neve? Më gjë, më gjë, një njeri, një njeri në Republikën e Shqipërisë nuk nga njef neve. Po si? Qëra? A shisë një lullë jo? Ky është patate kukësit! Nërsa unë jam, he kurata vjetra, figori të e në ofrice! Zoja dhe zotri ishte grupi Chaos! Vigari dhe Lumi më simpatik se kur! I falenderoj që ishi pjesa parlamentit dyristë, falenderit Quna, rritemi pas patur në Kristal Center, falenderit Vodafone që bëndë mundur të emision, jeni shumë të mirë, është Vodafone Club, grupi më fantastik i të rime, atje dhe të shkoni gjithë, mirë, publicitet rritemi në apartamentin dyristë, apartamentin tuaj, mos harroni!